Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Flet mjeku kardiolog, kujdes shenjat që sinjalizojnë infarktin dhe duhet të shkoni me urgjenc në spital. Shkaqet që dëmtojnë muskulin e zemrës janë të shumtë, që nga ato familjare deri tek sëmundjet kronike, por nëse arrihet kapja problemit në kohë, praktikisht brenda 6 orëve, nëse I drejtoheni një urgjence për të marrë ndihmë mjekësore, kalohet rreziku dhe gjendja e të sëmurit përmirësohet. Infarkti miokardit, apo siç njihet ndryshe sulmi në zemër, është një ndër sëmundjet më të shpeshta që shkakton vdekjen. Prek më shumë moshat mbi 60 vjeç dhe kryesisht meshkujt. Eristen Kuka, mjeku kardiolog në Qendrën Shëndetësore numër 9 në Tiranë, në një intervistë ka shpjeguar se shenjat kryesore paralajmëruese janë dhimbja krahërorit e shoqëruar me vështirësi në frymarrje, djersitje të tepruar, të diella, por përveç këtyre mund të ketë gjithashtu vështirësi në tretjen e ushqimit, dhimbje të nofullës së poshtme, dhimbje në supe si dhe vështirësi në frymarrje. Sipas mjekut kardiolog, nëse arrihet kapja e problemit në kohë, praktikisht brenda 6 orëve, nëse I drejtoheni një urgjence për të marrë ndihmë mjekësore, rreziku kalohet dhe gjendja të sëmurit përmirësohet. Kuka shpjegon gjithashtu se pas kalimit të infarktit, të sëmurët duhet të ndjekin konsultat e rregullta me mjekun e familjes, si edhe mjekun kardiolog, sepse sëmundja mund të ripërsëritet. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.